me fuqinë e fiber, internetit të telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online. Ku jeni shok? Sova Gaming TV, unë jëmë Shuki, mirë sardhët, edhe me një video 3, edhe me një serial 3 prej Rockstarit, është në pytje Max Payne 3 në 2022. Është u lujt për momentin 23 gjun 2022 Rockstar Game Present. Edhe Shuki me Kosova Gaming TV komentus. Pse jëmë të u lujt qëtë lojë në qëtë ko? Se kjo loja, para disa ditë unë i ku marrë të informata për këtë lojë, shumë të mira. Dhe javën e kalun e ka post kjo loja një update diku në Mosgabofsha. Deri në Mosgabofsha apet, apo një mirë, këtu të menon qatë muzikët. Ka marrë update deri diku në 2.5 giga. Qka ka ndasht me zgjedh me qëtë lojën, qfar problemi ka post, kina me po qëtash. Loja i ka diku në mui me thonë 3-14 qaptera. Edhe kisha pas qef me përkroju këtë serial edhe me këshyrë se është loja e Rockstarit. Edhe paralele kina me lujt Bullin, se Bullin e kumblon midis. Dikun e kumblon, jo ka midis i para midisit, se s'ku mujt atëra me kry, kum pas do disa obligime për shpi. E tash kadër kadale kina me hi edhe kina me kry. Kush është Max Payne-i edhe shka është Max Payne-i, tash kina me po. Kjo është detektiv u konë në kohën e vetë. Po mënoj, deri periudhën kur nuk ja kanë myt grujen edhe djalin e vetë. Edhe kyta shumë u kapë mas alkoholit. Dhe me ka ronë depresion, ka ra ashtut, ka ra kështut. Edhe, by the way, e ka upë qatë vetën. Edhe e ka gjithë vetën në alkoholizëm. Unë nuk ju kisha sugjeru, juk që po bëj bak që do tik. Nuk ju kisha sugjeru me gjithë vetën, dikush kur ka probleme, po dhe të kthehet dika tjetër edhe ndenjë, ne numron, baba e rameti pa shpirti thujke ulu, numro ndenjë 100 edhe ktheu kure ki qatë agresitivitetin, gjithë të kure shumë i nxet, kure kusë mund është me përbalu problemin, ulu edhe në gje edhe kur mri shpi 100 ndenjë 0, që ose nuk zbutësh apet futja ndenjë në momenti hupi për 10 minuta kotu në gje. Dhe i momenti kur nuk zbutësh, si të zbutësh, atëre e ki kryt e thtoft edhe ki me vepru që shdush ti, mas ne. Jo, me agresiv. Qështu që edhe kjo qështu të ka gjithë vetën, e ta shpo e thirë një shok i vetë, mirujt do qika në Brazil do të biznismenit, se në Brazil do të ndodhen që si sene si që është në loje përshkrune, 90% i kësaj lojes është true story. 90%, mu i me thonë edhe 100%, po hajtë në disa vene, jo. 90% që i kësaj lojës është bota e tjetër shka nuk e shojmë na prej këtujt na ku pojetojmë pi që ti venit. Qështu që që kjoj pojën të vori i grujës edhe i fmis vet edhe është edhe filmi ku shë lujke filmin është du me këshu ku shë lujke filmin a po e lujke a i që pa temen a i ta shë këshu është be ma i me hund vogël. Unë e ka interesant, e ka bo përim. Që që kërmin Marki po, që e Mark. Ajo e lujke Mia. Aste edhe Natashen Olga e lujke, bra. Si në lujke, nuk është si pas lujes, po është si pas lujes 90%. Që, po na jep me një story. Unë e përshkoj settings, qëto t'i ndreqim edhe fillojmë na me njerë me luje. A bon ashtut? Okej, erdhëm. E nale muzikën, tash muni me një muzikën e lojes. Okej. Ta nalim. Jo, kjo nështë ta nuk bën. Qëtu fillon storia. Kytu pi. Spo ko shka me bëj shkreti. Nale qëto se munet me dalë për një me copyright. Se për një me YouTube ja tash e ka shkatru këtë algoritmin e vetë. Spo din edhe vetë shka otu, po drejt mi u kalzu. Okej, që kjo është skena, kur vjen koha, kini me poju këtë skenen. Ta është normal, që shtash nuk është 90%, 100% true story, po është 90%. Se kështu nuk mundët njerit kjo me shkatru,
Po është storia mrapa vrasjeve, ky shka aty bo është 100% e real. Nuk du me ekë filmin, du me këshur lojen komplet. Edhe diçka deshta mi u thonë, kjo është loja, mos të kishkon kjo loja kur nuk kish kriju GTA 5-shi. U kish kriju me një engine tjetër, po prej këtë engine-in u kriju GTA 5-shi. Edhe mu i me thonë, kjo është karakteri, që kjo zotnia, komplet Mike-li, dhe me kep, kjo është Mike-li. Ka muzikala, zuzojna me lëshur shumë. Ky është Mike-li, vetëm Mike-lin pak e kanë dreq, ja kanë bo këto, edhe komplet karakterin e Mike-li të kanë pos, pas dhe e kanë marru Trevorin, e tash muina me taku edhe Trevorin këtu. Unë që shpesho si pas karakterit, po me përpunu edhe pak, vetëm Franklinin kam vitë me marru. Edhe qëtojnë informata shkë ku marrë para disa dite, që ky është Trevori, mrapa, po menoj e, karakteristikat ky agenti shka i bën këtu, i ka Trevori komplet. Dhe me kjo ata kure kanë kriju prej engine-it GTA 4-shit, edhe fillim punimit engine-it GTA 5-shit, kjo loja midis. Dhe ato është diçka shka nuk e kuptojnë disa veta, shka nuk e kuptojnë ju, se është kogja në esen shka mu më ka interesu dhe shka e kum ledzu dhe shka e kum lyp, po që unë juve në pika qkurta për ju spjegoj. Dhe me kjo kjo është, shka kina me lujt na, kjo i pari, ku është, oh, jo, kjo mausis po pëjka. Është komplet si Mike-li. Qatë stilin e ko, si këtu Mike-li është agresiv, edhe mundet mu konë edhe kjo Mike-li, po më këtu Max Payne atje Michael. Ok. Që to të shtamë dhe thonë, opa. E tash se di Franklinin për cilit e kanë marë, se për cilit njeri. Une me i ma si, në ashtë ta muj me gjithë. Se kjo tash këtu porin kjo agenti qet, po masane e shini kur bot agresiv. Shka ku mdosht me thonë. Normal ala muzikën së mujna me ndegju. Se o kogja është edhe këtu që ka qinë troja male. Mirë, por njët edhe kënjena muzikën kombitar tune, po më mire bëj mute. Ma sigurt. Ashtë do të miruj që ka të biznismenit, pra ato e nga të pagun. Qështu të në Amerikë ka për shamën, shka në këta agentat fort, po menoj shka jon FBI ose Blackhead, a zicion ato, ata për shtetin edhe punoj kështu të muzika kur ka neje, ruin qikat pasonikve, djem pasonikve. U kone dhe taj filmi Taken, kure kanë rujt ata atë fortit specialtat, kure kanë rujt ata normal civil e kanë rujt atë kungtarën. Në Amerikë është kjo, po në Kosovë une nuk kum pa dhe nuk ka nevoj një e për një në Kosovë kërkush më rujtë, se është dhe shka në regullë. Okej, okay, ndi që goja më mutirë. Une du të më ullë që tash, edhe me kalu këtë lojen për 3 ditë. Sot është i 23-ti, që tu mujmë i bo në 3-4 video, nesër nuk mujë se e premë të është, e gjuma. Kom obligime. Mas nesër në ashtat, dejka e honja du të mja qitë fundin për me fillu bullin me lujt. Si të filloj bullin me lujt, mas të vetëm bullin ku me lujt, këse nuk kom qef tash mi përzi unë e këtu, ma miro një lojës tja qes fundin, të fokusona, mas anej e luj lojën tjetër. Qëtu që një mujt tash gjatë mujt shtate dhe gjatë gushtit kini me pas shka me këqyr, kini mu kranqë. Okej. Okay. Ja nisi. Beteja. Okej. Okay. Mujme ullë shu zonin. E Elgaton mujme ullë pak. 20, 23. Super. Nuk ka skip kur gjop. Kina me po bashk filmin. Që 10 minuta u kon skip. Qëto e ka pos Rockstari prej GTA. Pi u thash te GTA 5 që këto, te GTA 4 që kina. Ajt. Shka ju thash. Në vërtetë te këto pas shin fillimi lojë se keni po ku fola me psikiatrin. Mike-li. Çto e ka të mirë kur fol këy mrapa. Okej, okay, tash lojë kam e na mësu. Çu kena me lojë. Left shift. V space. Ding. Ding. Ok,
që kjo nuk po qoj ka vet. A muj settings control gamepad. Ej shit. Mouse. Po mënoj që ajmi pak i shpejt. Ok. Ta shopak malit. That was the boss lady. Only this time she wasn't calling for more vodka or Cosmo. E dy altia. Agent Shuki me dy altia. Ok, të marim sana. Këtu e kina energjin. Edhe nga të akotër e kina pas energjin. Në të e pa aty ku o peshi. Se shka pe këshu që atje ta uli këto pak ma posht. Edhe mos i qënë sy që ashtu që. Qështu të drejtve dhe me këthej krena kryt edhe shop mirë. Qështu të mbi kështu të me qërë. Pikë këto peshit mos kina pas hëpë shumë. Okej, bazeni. Që këpenin. Që kur më rivi Trevori poshtë? Qëto ku me thirë unë Trevor? Okej. Jepi Shuki, jepi! Bullet! U lag i shkreti. Tranquila! Ka dole? Se s'kom subtitle? Ka du... Ndora? Jo. Ko Rodrigo se di. Ara qëto. Aj, du t'pëshku me gjithë. Okej, tash kuj vetë ka me in aksion. E mur liftin. Si kom subtitle atë poshtë, ma mirë me ledzu. Okej. Mirësht. Settings. Display. Subtitle on. Okej. Ta shta ban si agent du me kryllojnë. Ku është? Okej, edzit. Kur më rivi be? Por nële. Okej, mere shotgunin. Mushe bullet. Hold. Me po slow motion që shka mi në trup. Me qëllim, që shkaj bonim? Pa, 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 pa. Mushe, mushe, Shuki. Ti shumë këto dyrë shakan ma mirë. Gjëtë kontrolonaj, se kona easter egg. Se këta këtu e i kanë lonë easter egg-at. He, mëre. E, që të dhëtë me mërë tash. Që kjo është si një kalash i shpejt, edhe më duhet. Looked like they were taking him out through the basement. Maybe I still nivel B poshtë kina rapak. Që po doli Shuki si boqet babës më konë. Kan kina pu edhe ato. Dhe një qëtu. Po pëlqen që i ko 15 plumë nga altia si ko 7. Shpe gjumë trupin me plumë, a? Okej. Control box was on the wall to the left of the gate. Krejtve merja plumat shukjas. Okej. E.
Qele dere në garajdës. Mërë, mërë. Dale, ej. Që ku e kam pas fotën kom kanë me kidnapu. E tha dhe ky, nga dhune tha shahi. Gunfire. Was I too late? Okay. Shift. Ja. 2 3 4 5. Ja me kukaçe. Në shpejt ta marrë shpejt, ta murën këto e. Borë, borë. Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Rodrigo, Rodrigo. Okej. Hajde, Mr. Bronco. Po më kratë që shtutë kur për i gjuja. Rodrigo, Max jo. Ka dole. Spa e len tok me ro, ha. Okej. Hajde, ka dole. Male. Qëtu kryet misioni po shok. Definitivisht qëtu kryet. Ja, s'ka mu me qëtë. Misionin e pare kemi kry me sukses, mu i me thënë. Është kuj vjen të shpia këtu edhe problemet të vazhdojnë. Ka dole. E kemi kry me sukses, ha? Normal që po. Mirë po mirë në vesh këta. Zatë. Okej, shok, shimi na vidon tjetër, mo u kryqë tu. Ta shkryte shpia vetë, shkon? Qaj, ju dua shumë shimi nimi, qa. Puçekini. Me fuqinë e fiber, internetit të Telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë më tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online.